Kuptova. Ti marrin koment parë edhe zotit Afani për mënyrën se si i sheh të gjitha zhvillimet atje dhe patjetër do të hyjmë një herë në bisedë për të kuptuar se çfarë po ndodh edhe në aspektin ndërkombëtar, po zotit Afani çfarë ju than të paktën zhvillimet e orëve të fundit? Ajo që po ndodh praktikisht në atë zonë për mua është një dështim i gjithë diplomacisë perëndimore dhe diplomacisë përgjithësi. Nuk duhet harruar që Izraeli ka qenë i detyruar që të futesh në Liban në 2006, pasi ishte hera e dytë që futej në Liban për shkak të sulmeve që vinin nga territori i Libanit. Dhe në 2006 u tërhoq vetëm pasi u arrit një rezolutë nga Këshilli i Sigurimit, që është rezoluta 1701. Nëpërmjet kësaj rezolute kërkohej që gjithë grupet e armatosura që janë në Liban duhet të çarmatohen me përjashtim të ushtrisë libaneze, pra ushtrisë zyrtare. Dhe nuk duhet të ketë asnjë trup tjetër, asnjë prezencë në jug të Libanit, në lumi Litani, deri në kufirin me Izraelin, që është një distancë pak a shumë 30 km. Ajo që ndodhi, dhe përveç kësaj u kërkua dhe një forcë, e cila është UNIFIL, është herë e dytë që çohen trupa ndërkombëtare, misione dytë ndërkombëtare në Liban, me trupa ushtarake, cilët vendosën që në jug të Libanit që nuk do lejonin as infiltrimet e grupeve të tjera, po njëkohësisht kishin edhe detyrim të çarmatosin ose të ndërhynin në përkrahje të ushtrisë libaneze për të çarmatosur grupet e tjera të armatosura.